Unë po them nga gjërat që di, që ka shumë më tepër përgjime. Por shumë ish zyrtar, edhe zyrtar, ish qeveritar dhe qeveritar, edhe për kryeministrin aktual, ka përgjime. Ajo që ju thatë më përpara që çështja e Zibrakës është çështje e pambyllur, me plot të drejtë është ashtu siç theksuat, që është e pambyllur. Kjo është një nga çështjet që mban peng kryeministrin në lidhje me ministrin e brendshëm. Çështja tjetër ishte çështja e rrëzimit të avionit në Ishëm, ku mes ministrit të brendshëm ish dhe kryeministit ka prapë një afer ndërmjet. Kjo është të paktën këto dy ngjarje i lidhin ministrin e brendshëm dhe kryeministrin në mënyrë të pazgjedhshme. Ata dy persona ikin bashkë ose qëndrojnë bashkë. Qëndrimi i tyre radikalizon dhe e thellon krizën në këtë vend në raport me drejtësinë. Politikisht nuk e di çfarë ndodhi. Dërsa largimi është i përbashkët sepse edhe veprat që ata kanë konsumuar dhe të cilat në pjesën më të madhe dhe po them kryesisht këtu ka qenë falnesht paktën për fatin e qytetarëve, ka qenë kontributi i partnerëve. Janë mbi ngopur nga dallaverët. Zoti Palo.